Është gjatë 6 metra dhe ka bërë që sy të kthehen ka kjo pjesë largë të Kosovës. Pushka e drurit të punuar nga Lapiani Bedri Kadriu ka kthyer fshatin Revoq të Podujeves në një vend të veçantë për t'u vizituar. E vendosur në një lartësi mbi tetarën 950 metra, ky vend është bërë shkas që qytetarët nga tërë Kosova dhe jo vetëm të vinë për të vizituar. Ideja ishte thjesht dhe me një domethënie të veçantë fillon rrëfimin Kadriu. Pushka është një prej monumenteve që kom punu këtë gjatë shumë në ta. Edhe si ideja dhe si pushkë, këta kom deshtë mi adhuru qytetit Podujevës për 20 qashore ditën e qlirimit Podujevës, por hirë se në këtë vend kanë qenë edhe një pjesë e istikameve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Shkëmbi ku është e vendosur jashton hjeshin edhe më shumë kësaj pushke, e cila është punuar me shumë delikatis. Ka marrë ko afërsisht 2 muaj kom po realizun ta. Ideja ka qenë me marrë një pushke të vjetër shqiptar. Është shqiptare edhe mos me vequ asë një prej herojve, se më gjithë herojtë unë i konsideroj një. Edhe pushka është edhe një prej simbolit që shqiptare ka pos gjithmonë për ta mbrojt prakën e shpis. Por veç e bashkëshatarve që më kanë dimu regullisht edhe me realizu punë teknike edhe me vendose, por me vendos vetë ka është një prej objektive bajeget të rana. Këto mjetet për me vendosë kanë nuk kanë pas mundësi me dalë, por veç me punë dore fizike që kënë me vendosë. Ndonë se një monument që bëri të shkruar në shumë media për te i kufirit, për vendin ku vendos, dora e shtetit nuk ndije. Shkaku një infrastrukture jo të mirë, disa vizitor të pandërgjeshëm e dëmtuan pushkën disa herë, thot Kadriu. Dhe mendoj që do të ruhet se vend monumental, edhe është vend pikë shumë i mirë turistike. Nëse hinë në përkujdeset shtetet, pa tjetër se du të me pas një rrëthoj dhe me hinë me pas një vend ku mundë me pushu. Por push ka pas 2-3 interesime kanë qepë në mi vendosë dikon tjetër, pej qytetarve jo prej institucionet, pej qytetarve pej ardashtëve, po nuk kom leju më vendosë dikon një hapësir tjetër, se mendoj që është hapësira ma e qëllu me kjo pikë të ku. E në një largësi vetëm pak metra më tej, Kadriu zgjodhi një vej për tjetër të bëj vetëm 2 vite më parë. I frymzuar nga tregimet ku ishte fëmi, a i gdhendi shpatën, simbolin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Frymzimi ka qenë qysh prej fëmiku, kur kam qenë, prej tregimet të Skënderbeut. Thuhet se në Skënderbeu kur ka ikë prej Turkisë ka ra dhe për regionin e Llapit. Si tregim që kemi mësu dhe kom vendus me bërë një monument si që shpata sa që është ndërtume. Shpata është me lartësi 4 metra, është si monument artistik. Kom bo ofër 2 muaj punë intenzive, përveç ideja merë ko pak ma tepër, dherisa te konceptosh, dhe financimi ka qenë personal ime. Të mund kom dasht me bo një dhorat për 28 nëntorin. Kjo është shkëmbi i natyrshëm, nuk është i vendosër. Kjo hapsirë është ofër 950 metra në alci bidetare, për këtu e shihvet për afërsisht 70% e komunës për të jesë. Që çdo gjë të personifikohet me heroin e madhë, në qendër të shpatës u vendosë edhe një shqipon. Për këtu e shihvet edhe brezi kufitar, shihvet edhe një pjesë e madhe e Llapit, edhe është një pikë jashtëzakonisht turistike. Shteti nuk po bën asgjë të veçantë për të ruajtur këto monumente, andaj ato mund të mos i rezistojnë kohës për kohë të gjatë. Interesimi ka qenë jashtëzakonshëm.
por shifra nuk mundem me fol, se nuk mundem me dit, po medialisht ka qenë një ndër veprat më popularizume deri më sot. Vizita ka çdo ditë, nuk ka ditë që nuk vinë vizitorë për gjitha anëve të Kosovës, kanarë për Shqipërisë, Macedonisë, mërgata se zakonisht që vinë në pushime. Po thuj se është bo një vend turistik. Ka pas dëmtime, her pas here, gërvishtje për njerëzët pa ndërgjeshëm. Kom intervenu disa herë, kom bo riparime në ta. Unë apeloj që kushdo që të vizitonë, të paktën të ketë mundësi me rujtë si monument, sepse ja vlenë më rujtë. Kadriu, që me profesion është skulptor e piktor, thotë se nuk do të ndalët me kaq, ani pse të gjitha veprat e tij i bën me vetë financim. E për nder të 17 shkurti ditës e pavarësisë së Kosovës, ai thotë se është duke bërë një vepër tjetër, e cila sikur se pushka, pritet të vendoset në këtë pjesë ku tashmë është kthyer në një destinacion turistik.